Euzu billahi semin alimi min eşşeytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Vazhdim me jetën e Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem. Sot biznillah fillojmë me tregu faktin dhe realitetin se muslimant kur ju përmban regullave dhe urdhnave të emirit për gjetësit, zhder kanë hec ka e para dhe ka e mbara, zhder kanë qenë fitimtar. Një historinë e muslimanve nëse marim dhe lexojmë fazat dhe kohrat apo shekujt në të cilët kanë qenë ata në kulminacionin e udhëtësisë dhe prirjes së botës në gjitha punët e mbara e të mira, kanë qenë ato kohra kur ata kanë respektu më dishmin, kanë respektu më të madhin, kanë respektu udhëtësin, prisin, kryetarin e shtetit që e kanë pas, muftin që e kanë pas, kryetarin e mahallës, fshatit, qytetit, kështu me radh. Muslimant në Uhud e panë këtë realitet, për derisa se cili që ndreke në vendin e vetë, që gjetartë në kodrën që i përcaktoj Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, sahabët, ata që i tha me ndetë kane e djathë, rishin kane e djathë, ata që i tha me ndetë kane e majtë, që ndreshin kane e majtë e ushtrisë, atyre që i tha para, që ndreshin para, atyre që i tha të që ndrejnë me mbrojt shpinën e muslimanve, që ndrejnë në vendet e veta, derisa përmendet se ushtria me kase, edhe pse ishte tre herë më e madhe se ushtria e muslimanve, fillun me hik. Derisa transmeton transmetuesi në hadithet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, tha hiki ushtria e Mekës dhe mas veti i harroi gratë që i kishin me vete. Ju e dini prej fillimit komandant e ushtrisë me kase pa të nord me gjithë gratë e veta, me tregu se këtu mo na ja kina me vdekje, ja kina me fitu. Kur e pon këmbgulsinë e muslimanëve, kur e pon guximin e tyre, organizimin e mrekullueshëm të tyre, filloi ushtria me kase me hik. Çato komandant që u kërcënonin se kanë me masakru muslimanët apo medinasit, lënë se hikën vet, i harun gratë me i marrë me vete. Thotë sahabiu, dhe gratë e tyre fillun duke mos pas udhëtësi me hik në për pjercinat e kodrave të ashme të vrajshda, deri sa thot fillun mi përgja komt e themrat e gjujnët duke hik. Dhe kështu filloj ushtria muslimane të merë ka embara. Kjo ishte një shenjë dhe simptom i parë se ushtria muslimane fitoj. Flamuri i me kazve mbet në tokë, askush nuk sheke me marë. Askush nuk sheke me marë flamurin e Mekës. Mbet në tokë pasi që uvraj robi i Abesinis, i cili me guxim të plot mbrojti flamurin e me kazve, por ja që nuk ja arriti që t'i del në fund. Flamuri i tyre mbet në tokë, ushtria me kazë u shka për dërth, derisa në atë dëregje dhe gratë që i kishin me vete i harun, nga friga dhe tuta e madhe prej vdekjes, ranë në këtë gabim dhe në këtë grazë dhe ju dështoj a i ploni që thonin deri në fund kina me që këtë pun. E subhanallah, që qëni që fa ndodhë ndryshim, dhe thotë jesh zakonisht i kundërt ma që është duke ndodhë në kodrën e shigjetarve si një pjesë, një vend pak më i lartë, ato po i përcjellin se çka është duke ndodh. Komandanti i kodrës së shigjetarëve Abdullah ibn Jubejri gjithkohës këmbgul që me qëndru në kodrë, muslimant po i shohin se ushtria me kase po hik, fillun me zonë rob, fillun me mbledh plaç këtë luftës, pasuri jashtëzakonisht të madhe, ata që ishin në mejdan, në mejdan të luftës. Këto 50 shigjetarë që ishen në kodrën e shigjetarëve, po e shikojnë se çfarë është duke ndodhë. Njëri prej tyre folë dhe mjafton që krejë qerin me abo shtetit të muslimanve në Medine. Njoni folë keqë. Që shoni vlezër, për me nisë një punë dalash, për me nisë një punë dalash, mjafton njoni një shërë me e gjujtë.
Një laft të keq me thonë njoni, mi afton që sherin me abo krejt njerëzimit. Shëllim muslimant kanë hi një histori, shkaku i fjallës të një njerit. Kanë hi një histori për të keqa. Si shëllim 1400 vite, kur tregohet lufta e Uhudit, tregohet duke u abo me di muslimanve, se kur këtyre ju mashtru syrin bas dunjos, e hupën ahiretin. E hupën edhe dunjon. Kur syrit mashtrot mas dunjos, e hupë edhe dunjon edhe ahiretin. E haron lafin dhe urnin e emirit për gjithësit që e ki pas. Njoni foli tha, tho vlezër, apo e shifni se vlazët e ton fillun me mledh plashkan. Hajde shkojmë tha edhe na. Foli komandon të Abdullah ibn Gjubejri, tha, a nuk e mbani mend fjallën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i cili na tha, edhe nëse na e shifni sorat duke hongër nga mishi jon, mos lëvizni nga ky vend. Sa urdhni pejgamberit është që na nga kjo kodër të mos lëvizim deri sa ai të na flet neve. E a harut se na tha Muhamedi sallallahu alajhi wasallam të qëndrojmë këto edhe nëse vritemi deri tek i fundi, na mos lëvizmi prej vendit. Dhe na tha ai, edhe nëse fitojmë, edhe nëse humbim, na nuk guxojmë me zbrit nga kodra e shigjetarëve. Njoni foli, tha, shkojmë na edhe na ta marrim hisën tonë. Këtë morën neve për neve s'po jetë kur gjo, edhe na morëm pjesë në luftë. Shkojmë, njoni është duke fol. Edhe këti njoni si përmendet emri. Do të ka qenë dikush shumë pak i rëndësishëm. Sheri nis me një. Andaj thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dallu ala sharri ka fa'ilihi." Thot ai cili fol ka sheri ka e keqja, e ka gjunoin sikur sa ai që e bën. Se janë do njerëz veç folin sherr. Ato se bëjnë, ama veç folin. Ama i nxitin tërë që ata më bëjnë sherrin, e thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, "Hiç të mos e mshefin dorën." Se këtë janë një segjin gjënohat e këtimve që e veprojnë barabar me ata. A e mësove dikam për shërë, a e nëzite dikam për shërë, e ki gjënohen e barabart me atë që e veprojnë shërën. Njëjtë është edhe me atë që folë ka hajrë dhe ka e mira, kur folë për të mirë, edhe psa e spunon të mirë, se në mrije me e bo të mirën, ama e bëjnë tjerët atë punën e mirë, se të kosh përblimin e barabart me atë që e punon punën e mirë. Dhe kështu subhanallah komandonti, Abdullah ibn Gjubejri nuk mujti me indal se ndëgjun as fjallën Abdullah ibn Gjubejrit. Dhe gjithë shigjetartë 40 veta zbresin nga kodra e shigjetarve, lëshon në mejdanin e Uhudit. Pse o vlezër? Mas dunjos, mas plaçkës së luftës. Harun se Muhamedi s.a.s. plaçkën e luftës ka mendon në fund. Mendun se qka të marsh, shtash e ki marë, nëse s'marin kur gjo, shtash me ndunë se kanë me metë pa heqë. Harun sa Allah o kaqë me qka shpërblen edhe në dunjo. Ndo njere hakin tonë se në merën këtë dunjo. Se ta merë ti tërkush, ama në dunjo nuk të hupë haki jatë. Zatën e ti e kemi më të sigurët. Të drejtet e tona, shpërblimet e tona, janë garantume nga Rabbul Alemini se s'na humbin ditën e gjykimit. Dhe zatën, menqëria më e madhe është që besimtarit lënë punë të mira për natë dunjo. Mësja shef hajrin dunjo për kësoj dunjo, e përse tja lënë tja shef hajrin natë dunjo ku zban dobi madhe, ase vlade, ase një fësi, ase ajo, ase kjo. Këto shigjetarë u mashtrun, zbritën nga kodra. Mbetë në kodra Abdullah ibn Gjubejri me nëndë sahabe tjerë. Me nëndë sahabi tjerë mbesin në kodra e shigjetarëve për të mbrojt shpinën e muslimanve dhe për ta qunë në vend fjallën e Muhamedi s.a.s. që ju tha se nuk guxoni me zbrit nga kjo kodër. Tregum për vlerën e fjallës se ti dush me ndejt këto edhe rëndësia e respektimit të fjallës u dhecit dhe priesit se aty ka bereqet, aty është fitoria, aty është fitimi, aty është avancimi, aty është hajri. Edhe nëse duket në moment fjallet pa logikshme të adise në fatë gjatë, aty është bereqet. Ku ka muhabet, ku ka respekt, ku ndëgjot fjallet të madhet dhe të parit, që aty është bereqetit e ndërruar vëzër dhe gjematin dërshë. Këtë nuk gudzim me harun.
Edhe nëse nuk pëlqen në moment, dush me respektu për sëri, se që aty është bereqeti, që aty është hajri, aty është fitorja. Edhe nëse duken do njerë diçka se është e mirë, nëse të ka thonë, udhëtësi, prijësi, përgjëtësi, se zbanë të qatë mirë me e bo dhe me marë, mos e merë dhe mos e banë. Se ka diçka që ti nuk e dinë. Aty është bereqeti i respektimit të emirit, përgjëtësit, matëmadhit, prijësit, udhëtësit, si dushë e mërtoj e mëtutje. Zbritën 40 shigjetarë nga kodra e shigjetarëve. Zbritën dhe fillun me mbledh plashka, mas dunjohë së vlezër. E shkelën fjallën e pengamberit së alësëllë, së u mashtrun mas dunjohës. Që që një vlezër, as dunjohë, as ahiret nuk do t'ju jetë. Masi që fillun me kasit hikën, edhe gratë me i harun prej tutës madhe. Pse kjo? Se derin këtë moment, sahabët e respektojshin urdin e Muhamedit s.a.s. Këshirë momentin që jasim fjallën. Humbin edhe në dunjo edhe në ahiret. Momentin që jasim fjallën. Qëfar ndodhë? Kër këta zbrejsin në rafshin e Uhudit, atër e Khalid ibn Velidi, aj me urtësin e vetë dhe me durimin e vetë, me atë brigadën e kalorësve të vetë, kishte qëndru me një vend më të largët dhe prit kjo gjithë kohës lëvizën e shigjetarëve. Ata që kanë qenë në Uhud, e din para Uhudit është një lugin, një si kanal e sapi, apo një lumë e vogël, e një ur është para se mu afru kodrës Uhudit. A i thutë që mas asoj lugin e dikur më poshtë, se ka mujtë me pa kodrën e shigjetarëve, prej atyhit kanë detë ka qëndru me orë të tëra. Para mende luftë e madhe ndodhë, ushtria me kase hum, fillojnë me hikë, Khalid ibn Velidi, si komandant me kasë, jo musliman, nuk lëviz prej vendit vetë. Humb, humb, fitojmë, fitojmë, a ma isë lëviz, a e ka punën qëti, i shef të javra ushtarët e vetë, a i nuk lëviz. Me brigadën e kalorësve rinë vendin e vetë. Ato thotë e kajmë punën e vetë, unë e kam punën teme. Ky vetëm shkaku shigjetarëve nuk mu i ke mu afru në hotë. Dhe shigjetarët e mbronin shpinën e ushtrisë muslimane. Qka ndodhë? Kur Khalid ibn Velidi e shef se shigjetarës bresin mejdan, i e purdhën kalorës dhe vetë, shtashtë të është zamane. E thotë, ju thotë kalorës dhe vetë, kur do të afrohemi afër kodrës Uhudit, kur do të dalmi muslimanve mas shpine, thotë, parën gjotë që kena me bo, një piesë e juve do të vini me mu, kena mi vra 9 kalorë, 10 shigjetarë në kodrë, Abdullah ibn Gjubejre me 9 ushtarë. Thotë, pastaj kini mi rej me kamgjik kuajt e joj, që të bëjnë zhurmë, ta kuptojnë ushtria me kase, se na kemi dalë në shpinë. Se na kemi dalë muslimanve mas shpine, na kemi mi luftu prej pas shpines, e ata do të kthejnë brapa dhe do të ishtim në mes ushtrinë muslimane. Ashtu edhe ndodhe, Khalid ibn Velidit parën pun që e ban, e vret Abdullah ibn Gjubejri me 9 ushtar tjerë. Abdullah ibn Gjubejri vdes, ama vendin nuk e lëshon. Urdhën e pejgamberit s.a.s. nuk e lëshon. Mbet një histori shkru me fjala, emri, Abdullah ibn Gjubejri, si një njeri musliman, i cili është në gjendje me vdek, ama fjallën e përgjëtësit nuk e thënë. Dhe vdic faqebar dhe përmend historia që 1400 vite, e përmend si një njeri, si një ushtar, i cili qojnë në vend emrin dhe fjallën e emirit. Velhamdulillahi, Rabbin Alamin.